Living. Tha boll bënë prova, haj përlauni pak. A tha që është o burrë? A di se e kam unë një, kam pyet, e ke kënë të të ati, të shpje. Kam një bluzë blu, kam e të më unë, blu me këtë kapeli. Po, blu. Po, kam unë. Thirra bërdita, po i kërkush, aty është faqë, më thash, aty pa muaj. Për jashtë e kam këtë, sot e hapsh. Për tajcët e hershme, pak e las drama, për tajcët e hershme. Elinara! Sans, e bjeshte e nëmë, Hajde! E kame. Hajde, zemër, hajde. Qa dhe, e randi, Po të bëjmë me lojë? Të lexuar anonime. Ta lexoj. edhe i tjetër mungon. S'më pëlqen ku përditë, më Kush është tje? Kush është, kush mungon tjetër? Që thash zarë. Elinara edhe e Rondi. Po qa dëgjohesh, me vërtet? Blevi, se nga që dëgjoj të përditë. Me vërtet? Jo, me ja fut këtë. Jo, për zotin dëgjova unë një Bo, zë. bo mirë. Jo, s'kan qenë. Ndoshta Okej, jashtë. ndoshta. Po janë shama jo. Kanë qenë këta këtu. Kur ju tash? Je. Ku ishim jashtë? Ku e ngjutë? Po për zotin. Qenë të bobra. Dëgjove mama. Qishke. Gjithë ke Jo, e për ka qenë në i kështu, nga jashtë. Më falni se unë e me nofta ndryshe. E me noftë. Eran! Zarf, o Eran! Sa më të sy më lo. Ja, më këtu. I fto, Romajni. Unë kam u ftohë syni mi. Era. Jashtë. Tërmer. Provat tuaja janë kryer me sukses. Andrea më është për kasollin që ka bërë para një viti. E po hajde një pa zarf. Hajde më. E Rand! Hajde se zarf ka. Iki, ku? Hajde, Randi. Jemi të gjitha. A, qa u bom, atmosfera tash. Qa do që të ndodhi ma i një men ato. ha? Që të që ndodhe më një një te? Qa Shfaqe. Fermer, momenti për të hapur kutinë e defekteve erdhi. Ju keni shkruar të gjitha defektet që mendoni se ka secili fermer. Andrea, si krye fermer, hap kutinë dhe ndan letrat sipas emrave tuaj. Secili prej jush duhet të lexoni letrat me rotacion. Pra, nga një letër secili sipas radhës. Pasi të keni lexuar defektet, ju duhet të hidhni aludimet tuaja se nga cili fermer mund të jenë shkruar ato. Hapja e kutisë do të bëhet pas rënies së gongut. Kam një sqarim që duhet ta Plasi bëj. këtu, plasi. Nuk duhet të jepni atë, nuk duhet të jepni reagime që kush e ka shkruar kë. Okej. Okej? Absolutisht. Provat e shfaqjes do të jepen mbas përfundimit të gjithë kësaj gjëje që do të bëjmë tashti. Kështu që duhet përgatitemi në një moment, bie gongu dhe unë shpërndaj të gjitha letrat Ngjyrën e bardhë kam unë. sipas emrave. Okej, kur të bjeri gongu, ë? Kur të bjeri gongu. Mirë. Më pas, mbasi mbaron kjo, ham buk, nëse do ham buk, sonte prap. Pastaj do vazhdojmë me provat me randin. Nesër mjesme. kjo. E më mirë, po ha, se do bëjmë në një shpikje, po ha. Kështu që nëse keni nevojë, ja lexoj edhe një herë. E kuptuat, besoj? Po. Prit se mund bjerë me një herë, Elinar. Që, Ose ti i futi të kuros me zakonisht para. Okej, Ha, po Andrea, ha, për sera gongu. Pas emrat tuaj, secili prej jush do të lexoj emrat me rotacion një nga një. Pra, letrat do të lexohet një letër, mbarove, edhe fillon tjetër. Ngjyrat, ngjyrat, të çfarë ngjyrat ke ti? Po, atë që e mbaroni e marr e fus. Andrea, unë kam të bardhat. Big Mama ka të zezat, Big Bata ka blu, Erandi ka jeshil, Este ka lila, Roz, Federiu ka të kuqe, Nenja e ka, portokalli. se maj me një. Portokalli. Portokalli? Kë Gjithë e i Elinara ka shpërndan, lila, apo? unë kam roz. Erandi. Që si lexon? Po. Jo, nuk po e lexoj. O Andrea, të kuqet. Big Basta. Të lutem një sekond. Me ngjyra më. Big Basta. Me ngjyra. Portokalli. Nena, Nena i ka portokallit. Tu. Nena. Okej. E kuqe e me. E kuqe Federico. E bardhën, mja. Po, vetëm Kena fitu zgjedhjet. Vetëm ka një herë kemi. Jo, jo, gjitha. Gjitha edhe me rend i lexoj. Andrea. Unë kam bardhë, Andrea, gjitha. Okej, Andrea. Okej. E zeza kush është? E imja. Big e zeza. Big Mama. Okej. Big Mama. E kështu do e bëjmë me 30 letra ne? Një nga një do t'i lexoni letra. 10 me 9 janë? Me 10. Kush është kjo? Janë dhe 9 të tjera. Që kam i përshtypje që s'do bëjmë dot prova pastaj nga nerva. Okej. Pas, pas e gjasë ka. Fakti që janë defekte, e dim që janë defekte, tashi vetëm shpresoj mos ketë ndonjë çame nga motra, nga nona. Jo, mos se çash këtu mua vet. Se këto vetëm mund të na nxjerrin nga vetja se kemi parë dhe më keq, besoj. Po. Mendimin pak a shumë që kemi për njëri tjetrin e dim. Erandi. Erandi prap dyshi. Faleminderit. Kjo që e ka me i not. Andueli. Je duke u lodhë foto se nëse mund t'i marrësh ngjyrat. Okej, këtë e di shumë. Andueli, po më Andueli. Opa, një, dy, tre. Tre, është Andrea. Rozët janë të mia. Dy, janë tuat rozët? Po. Okej. Gjelbërtat janë të mia. Po. Blu, Big Basta. Ti ke? Gjelbërtat. Oh. Mos, nuk do t'jep një shenjë absolutisht. Dale, me radhë, do ta fillojmë me radhë. Çiftyra. Teçe. E jo, e di kush do, di kush do jetë loti. Që të fillosh ta lexosh e bën. Jo, asnjë koment tani pa filluar. Me një sekondë se po i them gjë tjetër, çfarë komenti? Fillosh ta lexosh Big Mama dhe ai që ka shkruar ta plotësoj fjalinë. Jo, më jo, është kështu. Kush është kjo? Kush e fillon? Ester, do ta fillojmë nga ty, e me radhë. Nga mua? Po. Aj, ty e qafe, hec. Me... Ylli? Ai, vesh pak fytyrët, këne qeshim, këne nervat. Ua. Qeshi miza e gëzuar. Linara? Prapë? Kaq shumë pas kam për ty me gocë. Ua, ke më? Si dhe dhe tuat. Big Basta, Big Basta, po. Erandi, Erandi. Do të me pas dhe një dy. Edhe një fundroj. Ah. Sa të lezetshëm që jenë më jahu. Ha. Filloj unë. Dalë më Jo, jo, lasë është për nga. Ua, akoma ke Andrea? Po i marrë të gjitha, edhe kur të mbarosh leximin e njërës, Pa. unë e marr e hedh këtu. Atëherë, Erandi, O, qa fjalësh, Allah, e frikshme, nuk e di do me thënë. Erandi. Këtë një, a di qa, mu këtë njëjtë më keni shkruajt. Qa dhe mu për zotin, që do Që t'i ke vesh dhe me zeza me gocë, Po. se nuk duken as letrat. Nga Edhe një Luju. shkruar mas. Edhe mu dy gjelbërtat. A ka më? Ha? Ka më? Ua, Gjelbërtat. kush e ka këtë? Në po ta gjelbërtat të dyja ti ki ti. Hau, hau, hau. Big Basta? Elina, Ua, akoma Andrea? Ua. Big Mama dhe Frederik. Ishin pare këto, Po pra. Vazhdojmë Elina. Qeshni, Po e qeshni, vazhdoj me këtë të parën, se që ka shumë e lezetshme. Gjumashet e bele pasive. O, do jetë i njëjti që ma ka thënë mu. E lexon e komenton Jo, jo, kush ta një ka sekondë. shkruajt. Aq, e, jo, pse duhet ta komentoj? Po, ku di Ti gjë? duhet hedhësh aludimet, se Kush ta cili ka dhe shkruajt arsyeja, edhe e sepse pranoj në zarf Ja, thuhet, ku të të kot tash. në zarf thuhet. është aludimi dhe arsyeja. Gjumashe. E ka bërë Andrea, pse? Kot. Po t'jap Skotun. Po jo më jo, Jo, po, aludimi kush jo. e mendon se ka bo? Për shembull, unë çka mendoj se ma ka bo Andrea.